Qëllon taj e ka që mbuzën. E ka që mbuzën e kur më qëllon mu. Shumë don. Po. Ah. Pse nuk e mjerë? Ali top grua. Ha, zapin, ha. O, valla, më bën halal se nuk e disha ti të një. He, fmi budall. Fmi budall. Më qomë në vërte, në vërte. E ka që ish buzën të kur më shohash mu nëpër salonat e nëpër shpeja. Neq, graj kerrit, e qom te mjeku se dreqit han. Graj, ec mo. Haxhi baba, telefonin e ku më rau. O, Haxhi baba! Ku kështu me kismet? I martau më jam. Ej, ej, li këto trika me mu. O, Haxhi baba, më bën halal, valla nuk i pa është se te. A nuk e pa? No. Hi prap. Për në gjama jam të shtu. A be hi prap. Kallxom pse je të shku në xhamoj. Po të falë në Haxhi baba për të falë. Pas një vakët do këfalët një mdhe e cati e malqin. Se a budal do të mbojsha. Nuk të thash të falë në këshat për qejf. Të falin dhe një vakt. O, li këto trika kallxom ku je të shku. Kallxoja gjysë drejt ku je të shku. Liza një unase ka begenaj se tash që t'ja marrë, se vap, ka qejf, gjazmohet e në jo. Alton, Po Altono. Namazin i ka harau ketë. Se di që të thamë, baba ha sot, ha nesër, në të mjetë. O të të mbet, a? A e di se më ke dalë pi durve, ama krejt më ke dalë pi durve, a? A e di këtë punë ajo? Di, be, di, po. Moj je dashurame me dëkon tjetër, kallxoj haxhis, drejt kallxoj, gjallë e babë bëjnë muhabet. Nuk, Haxhi baba, nuk, që të punë gjithë s'bahet tash. Nuk, as njerë, nuk, nuk, nuk. Po taj dukesh i të rrosatet mishanet i janë gjitej dashurame me dikon tjetër. No, Haxhi baba, mu daldisen taj si Liza, se qëto muhabete mi bënën ajo. Nuk, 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 nuk kërkon tjetër unë. Po më të harxhon shumë pare, Liza. Liza harxhon qataj qataj, harxhon tamam harxhon se e në kursimtare nuk ka dërdhep qang si do do. A, Liza, nauk hiq nuk harxhon. Po Liza e ka thesin i shkoqët me kejt ote. Si ja fejtë shkëtë kot, po oni, shiqir gjikini, shiqir gjini merë, a kupton? Që jo e rëndësishme. Po, shiqir, shiqir. Po nuk harxhon për tepër, do me thonë harxhon qataj qataj, orta, tamam. Do me thonë, Sa, po si ta tham? Eh, sa e, 6, 7, maksimum, maksimum. 7000 euro. Qataj qataj. A e, thash unë, qimi kini rendet harxhitni, njeri kur ka, gëzohat kur ka, a kupton? E ke realisht shkot se e nun shpesh e menoj shiqir që i kina renet, e në shiqir që janë mundsajat. Po normal me haxhin, normal, normal me haxhin. E ti baba, du të thamë në një se njo. Loq, ka më Veç më shkreto. Në be, më mos u kes disa më për të merren tonë. Hajde. Pse nuk martohesh? Kush? Taj të martohesh për shembull, e ke pa kjo Inxha Zoja, halis tamam grua o kështu. Inxhe. Po be, Po si nuk ven bare me pizbe? për besë po ngjo se e ne kje punën hazër, sa ajo don toj. E do mu. Po, unë e kum qëllau, unë e kum qëllau si callin hap gjë e bush taj, ajo njënin saj ke taj ema. E ne ngjuam be, Ha. kur qëllon toj e ka që mbuzën. E ka që mbuzën e kur më qëllon mu. Shumë don. Po. Ah. Pse nuk e mjerë, ali top grua. Ha, zapin, ha. O, valla, më bën halal se nuk e disha ti të një. He, fmi budall. Fmi budall. Më qomë në vërte, në vërte. E ka që ish buzën të kur më shohash mu nëpër salonat e nëpër shpeja. Neq, graj kerrit, e qom te mjeku se dreqit han. Graj, ec mo. Haxhi baba, telefonin e ku më rau. O, Haxhi baba!